Partia Demokratike e Shqipërisë ka vijuar të denoncojë problematikat me të cilat përballen në përditshmërinë e tyre qytetarët dursak, banesat e të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Sadik Resnjaku tregon se ka shkuar disa herë te bashkia, por nuk ka marrë asnjë përgjigje, ndërsa kërkon një zgjidhje për shtëpinë shkatruar nga fatkeqësia natyrore. Që nga 26 nëntori e deri më sot janë bërë 9 muaj. Dua të di kur do fillojnë punimet, se më vonë vjen dimër, jo nuk punohet se ko e keqem se të thash. U bëm nën muaj, ngele me lecka në krah, me qira duke ndru shpit. Do bëhet, thot bashkia, kemi shku disa herë, po të viret pika nga i, kur do fillojnë punimet. Se tërbeti vërtet ka rënë në shpi, dhe falenderoj Zotin, që nuk na mori jetën, të në përë, por në karëm dhe në tru, nga ana psikike si jemi në regullish. Kemi punuar një jetë të tërë, kërkoj me insistim bashkia të viret në lëvizje të japi drejtim kësaj pune. 9 muaj pas kësaj fatkeqësie natyrore, Sadik Resnjaku dhe familja ti vjojnë të ende nga një shtëpi me qyra në tjetrën, ndërsa zgjidhja pritet nga institucioni i qeverisjes vendore.